Pari duhet t'i falenderoj gjithë për mendimet që dhanë dhe ka dhe shumë propozime të reja, konkrete, interesante që ne do t'i kemi në vëmendje. Së dyti jemi këtu sepse programi Qeverisë për Familjen Kaqësh, këtu katër paragraf. Edhe nuk ka asnjë gjë konkrete. Dhe po kështu jemi këtu sepse janë gjitha mundësit për t'i dhënë në dispozicion të politikave mbështetëse për familjet, pikërisht të ardhurat që vijnë nga taksat e qytetarëve shqiptarë. Brenda një dite kjo nuk ndodh dot, por në më pak si 60 ditë janë zgjedhjet vendore. Edhe jam i bindur që janë i mundësi e shkëlqyer, jo vetëm për të rivendosur demokracinë, transparencën, llogaridhënien, por gjithçka në funksion të mbështetjes së qytetarëve, të problemeve të tyre, të shërbimeve të tyre dhe të familjeve shqiptare. Dhe jemi shumë dakord, si kurse theksuam fillim edhe me atë shqetësim që ngriti dhe Zoti Aziza edhe shumë të tjerë, që një nga shqetësimet më të mëdha, sidomos të familje të reja, sidomos të nënave të reja, ka të bëj me mungesën e infrastrukturës duhur pranë zonave ku ato banojnë, sidomos të qerdheve, të kopshteve, të shkollave publike, të qendrave shëndetësore. Tu kemi në mënyrë të veçantë parasysh qytetet e rritura ku numri i popullsisë nuk ka rënë, si Tirana, Durrësi e të tjera. Dhe vetëm kaq, por njëkohësisht edhe ndërtimi politikave miqësore për familjet e reja, një infrastrukturë më mirë mbështetëse në të gjitha aspektet për nënat me shumë fëmijë, një ekonomi më e qëndrueshme dhe mbështetje dhe fuqizim konkret ndaj grave dhe vajzave, sidomos ndaj grave kryefamiliare, dhe më shumë ndihmë sociale për fëmijët e familjeve me prindër të divorcuar. Me objektiv madhor ndaljen e largimit të trinjve dhe çpopullimit të vendit për të mbështetur trinjtë e reja, sidomos për krijimin e familjeve të reja, për të nxitur shtimin e numrit të fëmijëve dhe për të fuqizuar familjen tonë në përgjithësi, ne propozojmë bindje të plot disa masa, sepse kemi edhe shumë tjerë që do t'i marrim konsiderat nga propozimet që u bën këtu, që nënat me dy dhe më shumë fëmijë të diferencohen në taksimin mbi pagën dhe të ardhurat, që të jepet paga e plot të paktën për një vit kalendarik për lehet e lindjes, që të mbështeten me kredi deri 20.000 euro me interesat të subvencionuara nga shteti çiftet e reja, të mbështeten me grante deri 20.000 euro si përmarsit e rinj deri në moshën 25 vjeç që krijojnë biznese sociale dhe startupe, që të trefishohet bonusi i bebes, nisur nga përqindja e lartë që ka konsumi ushqimeve bazë për familjen shqiptare, për shkak edhe të varfërisë, Partia e Lirisë propozon rimbursim deri në 5% të shumës së shpenzuar për ushqimet bazë sipas faturave të blerjes. Në veçanti për familjet me fëmijë deri në 3 vjeç të krijohet shporta e bebes me ushqimet bazë dhe artikuj të higjienës për të cilat të bëhet rimbursimi deri në 10% sipas faturave të blerjes. Po kështu të vendoset sigurimi detyrueshëm i jetës në ambientet parashkollore, shkollore, rekreative e sportive për të gjithë fëmijët dhe të rinjtë deri në moshën 18 vjeç. Sigurisht që këtu bën edhe propozime të tjera, por ne dëshirojmë, sikurse tha dhe pastor Paulini me shumë të drejtë, që të jemi sa më realist, edhe ato propozime që bëjmë të qëndrojmë, dhe para gjë që do bëjmë do të qëndrojmë me fitoren e zgjedhjeve vendore. Tu kemi edhe shumë zonja, vajza, zotrinje, trinj që kandidojnë për pushtetin vendor, dhe pasi diskutim, disa prej këtyre janë politika kombëtare, por shumë prej këtyre janë edhe politika vendore,
dhe unë besoj se ne i kemi gjitha mundësit, edhe duke patur parasysh përvojën hungareze, edhe përvojën polak, edhe përvojën të vendeve të tjera, edhe në rajonin ton, që në mënyrë të qëndrueshme të japim fund kësaj ndjesie që kanë trinjtë dhe të reja të mungesës së vëmendjes, për të mbështetur ata, për të ndërtuar folen e tyre të lumturisë në vendin e tyre, dhe besoj se me ndihmën dhe me bashkëpunimin e të gjithëve, ne do të arrijmë këtë sepse për ne familja jo vetëm ka qenë shenjë, por edhe do të mbetet e shenjtë. Faleminderit. Faleminderit, mbyllim këtu këtë tryez me shumë diskutime të vlefshme, propozime të vlefshme që dhe do të vazhdojmë më tej për ta pasuruar këtë paketë propozimesh të Partisë së Lirisë. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen.